e dërgojnë në burgun minier të Spaqit, të Mirditës, ku ishin rreth 700 të burgosur që punonin në kushte skllavërie. Burgu i Spaqit ishte sinonimi galerive të vdekjes, i ferri të komunizmit që nuk ishte mëshirë për njeriun. Në këtë burg, më 21 maj 1973, nisi revolta e njohur në histori si revolta e Spaqit, që zgjati 3 ditë, u ngrit flamuri shqiptar pa yllin e kuq komunist dhe u thirr masivisht: "Poshtë komunizmi, duam të jetojmë si në Europë." Një nga pjesëmarrësit e revoltës së Spaqit është edhe Gëzim Çela, që është dënuar 3 herë e ka bërë 21 vjet burg politik. Në shtëpinë e tij në Durrës, ai ruan një kitarë të quajtur Kitara e Burgjeve, me të cilën e lidhin kujtime të dhimbshme. Që e kështë pëtë si e lëgzimi se paka shumë pushatar që tha mirë është për do një kitarë edhe vashja pa e situar fare për ja qoja kitarën time që ki një ditë për ditësh erdi kitarë vashjës në burg edhe Skëndër Taja i cili ishte shumë e pasionuar mas muzikës se dhe motra vetë ishi një këngëtare e njohur edhe ky përfiton të nga rasti që ishte këngëtar aty në Spaq edhe gjenë në momentin që e mërte se ke biblioteka dorëzoshin në legën të qikore, edhe shpesheri vjetë. Sa herë që dilte nga galerit e minierës, Skëndër Daja gjendej në dhomën ku ndodhej kitara, i binte asaj dhe haroi, këndonte, ndiej si një zog me dëshirën të fluturonte i lirë në atë pak qiell të Spaqit. E nesërmja, të vinte prapë me mundime thellësive të tokës, ku mungesës së lirisë i shtoheshin edhe mundimet fizike. Zefi kishe pëllëcu një muj biruc që i kishin fut, shpërtheu birucin, në kohën që polisi shkoj me hapderën, shpërtheu birucin dhe doli nga biruca. Atere, vjen në paradidi që ishe oficerojnë dhe je urnën që kapin një ande. Edhe të ishe përgjithë së është teknika, a ju afru, pali i ra me shkop. Nërkaq, kur polisë u turën me e ka palzetin, si që ishën rjeshtuar për gozrin, u turin gjithë edhe e ja hoqen palzetin për lisë nga dora dhe bilës njeni i radhe operativit veziliqës me grusht, i radhe kapela me ju në tomë. Ky është momenti që fillon revolta. Skëndër Daja ku bo figura me e rëndësishme, bilës edhe fizikisht ishë pak e shkurtër, që ishë edhe cupilë, që ishë shumë i vogël, po kishe një forcë dhe një vullnet dhe një karakter shumë fuqishëm. Edhe pikrisht në revoltën e Spaqit, u bë, si thuash, simboli i revoltës. Edhe shokët e mershin në
kra, edhe ky mande fjalime si me qenë një orator i provuar. I drejtori të ushtarëve duke u thënë, ishin trupoja, që edhe unë si ju kam qenë, po ja ku jam, edhe ju këtë fat do keni në qofë se vazhdojnë akoma për sistem. Nërmjet tjerave, nërmjet parullave ishën dhe kjo, na keni veshur nëllat me zeza, e na këshin bërë gjitha gjera. Bashkim Fishta ishi burgosur politik në Spaq, në librin e tij me kujtime shkruan për Skënder Dajën. Zëvendës ministri i brendshëm Feçor Sheu i tha Skënder Dajës: Skënder Daja, ti do të dënohesh, sepse je biri një kriminali që deshte të fuste në luft popullin shqiptar me popullin vllas sovjetik. Ri i qet, se edhe ti do ta shohësh shumë shpejt të tatë. Masi u rrethu kampi, edhe ti e shqis kishë rrug tjetër veç se dorëzimit, ata në mjetë tjerve, Skënderi që ishte figura numër një e revoltës së Shpasë, hypi në tarac, mori dhe kitarën edhe filloj të bindë të kitarës. Unë nërkaq u afrova për ti, a e vetëm kaq më tha, zim, mos dorëzomi, mos bjem djallë dhurë këtyre, se do na kushkatoj të gjithve. Edhe a i vazhdo dhe t'i bide gitarës. Një ish ushtar, i ndodhur në Spaq, Bujar Tabaku, kujton: njeri nga të dënuarit kërkoj që ta kthenin me fytyr nga dielli, se prangat ishin shtrënguar aq shumë sa duart dhe këmbët i kishin marrë ngjyrë vjollës. Hamore ti, a do të këndosh më këngë italiane? I tha ushtaraku Diko Zeqo Skënderit. Përgjigja ishte: mu largo mor pis. Ndërsa Diko Zeqo e shkelte nga gjunjët, Skënderi shtrëngonte dhëmbët, të cilët i kërcistin nga dhimbja. U improvizua një hetim dhe një gjyq. Operativi sigurimit Fejzi Aloqi mori përsi për të jeton të Skënder Dajën, por ai nuk nëzori as një të dhën e as një emër. Kush janë organizatorët e revoltës? Nuk e di. Përgjigje i Skënder Daja: kush e ka hedhur parullën ja vdekje ja liri? Nuk e di. Kush e përgatiti flamurin pa yll dhe kush e ngriti? Nuk e di. Cili nga të burgosurit ka hedhur parullën ne jemi për Europën e lirë? Unë nuk e di se kush nga të burgosurit e ka hedhur parullën ne jemi për Europën e lirë. Gjithçka ishte një farsë gjyqësore, sepse dënimi ishte paradën. Skënder Kemal Daja, vdekje, pushkatim. Dervish Enver Bejko, vdekje, pushkatim. Hajri Zenel Pashaj, vdekje, pushkatim. Pal Gjergj Zefi, vdekje, pushkatim. I vund të shkruanin nga një lutje për faljen e jetës, drejtuar kryesisë së kuvendit popullor. Hu i
Kryetari i gjykatës e lartë, Aranit Çela, e paraqiti vendimin dhe kërkoi miratimin e tij më 24 maj 1973, në të njëjtën ditë me dhënien e vendimit. Vendimi merret unanim. U refuzohet kërkesa për faljen e jetës. Mas revoltës së spaqet u përshkatun disa, një nga këto ishte dhe Skënderi. Ne ndjejmë shumë atë. Dhe them të drejtën, e kepi. Më ja di ishe shumë malë. E kur sa harë. Ekzekutimi do të kryej po atë ditë në mbrëmje, tek ura e fanit të mirëditës, më 24 maj 1973. Trupat do të hidheshin në një kamion e do të niseshin drejt Tiranës pa ditur kur se çfarë u bë e ku përfunduan. Qemal e Skënder Daja, baba e Bir, patën të njëjtin fat, u pushkatuan nga diktatura dhe mbetën pavarë.